Kuptimi i engjëjve sipas besimit të krishterë katolik. Çfarë janë engjëjt? Engjëjt janë qenje të mahnitshme. Ata janë shpirtra të pastër. Kjo do të thotë se ata nuk kanë trupa fizik si ju dhe unë. Ata janë gjithmonë me hyjin në parajsë. Engjëjt janë shumë të fuqishëm dhe të zgjuar. Ata janë gjithmonë të gatshëm të bëjnë punën e Zotit. Engjëjt janë lajmtar. Ata bartin mesazhe nga Zoti për njerëzit. Ata janë si ndihmësit e Zotit. Ndonjëherë nuk mund t'i shohim engjëjt, por e dim se ata janë gjithmonë rreth nesh. Ata janë këtu për t'na ndihmuar dhe për t'na udhëhequr. Hyji krijoi engjëjt. Ai bëri ata të jenë të lumtur me të në parajsë. Engjëjt e duan shumë Zotin. Ata duan të bëjnë gjithçka që ai kërkon prej tyre. Zoti ka një plan të veçantë për çdo engjël. Engjëjt janë gjithmonë duke e lavdruar Zotin. Ata i këndojnë atij këngë të bukura. Ata nuk pushojnë së mësuari gjithnjë e më shumë për Zotin. Sa më shumë që mësojnë për Zotin, aq më shumë e duan atë. Bibla na tregon shumë për engjëjt. Ne lexojmë për engjëjt që u dëftohen njerëzve. Ata vinë shpesh si lajmtar nga Zoti. Nga njëherë ata i paralajmërojnë njerëzit për rreziqet që u kanosen, e herë të tjera u japin atyre shpresë. Është e famshme historia me engjëllin Gabriel. Gabrieli ju dëftua Maris, zojës e bekuar. A i tha saj se ajo do të kishte një fëmijë shumë të veçantë, Jezusin. Engjëjt ishin aty kur lindi Jezusi. Ata e lavdruan Zotin dhe i kënduan këngë gëzimi. Engjëjt kanë punë të rëndësishme. Një nga detyrat e tyre është që të na mbrojnë. Ata na ruajnë nga dëmtimi. Ata janë si kujdestar tan personal. Engjëjt gjithashtu na ndihmojnë duke na udhëhequr. Ata na ndihmojnë që të bëjmë zgjedhje të mira, por mbi të gjitha ata na ndihmojnë për të realizuar planin e hyjit. Ata janë të përfshirë në gjithçka që ndodh në botë. Ne nuk mund t'i shohim, por e dim se ata punojnë gjithmonë në gjendjen e tyre të padukshme. Engjëjt e roje, ndihmësit tanë qelor. A i dini se edhe ju keni një engjëll rojtar që ju mbron? Është e vërtet. Se cili prej nesh është i bekuar me një mbrojtës hynor, me një qenje qelore se cilës i është caktuar që të na ruaj gjatë gjithë jetës sonë. Këta ndihmës qelor janë gjithmonë pran nesh, duke na udhëhequr në për ngritjet dhe uljet e udhëtimit tonë jetësor. Zoti i jep secilit prej nesh një engjël të veçantë për ta ruajtur. Ky engjël mbrojtës është një dhuratë nga jeta hyjnore, një shoqërues i vazhdueshëm që na siguron se nuk jemi kurrë vetëm. Edhe në momentet tona më të errëta, ne nuk jemi kurrë vetëm. Ata janë atje për të na ofruar rehati, udhëzime dhe mbrojtje. Engjëjt tanë mbrojtës janë gjithmonë me ne. Ta ecin pranë nesh. Janë të padukshëm, por gjithmonë janë të pranishëm, duke na ofruar mbështetjen dhe dashurinë e tyre. Pavarësisht nëse jemi të vetëdijshëm për praninë e tyre ose jo, ata punojnë vazhdimisht për të na mbajtur të sigurt dhe për të na çuar në drejtimin e duhur. Ata nuk largohen kurrë nga ne. Në momentet e gëzimit dhe të pikëllimit, të triumfit apo humbjes, engjëjt tanë mbrojtës qëndrojnë të palëkundur pranë nesh. Ata janë mbrojtësit tanë të heshtur, gjithmonë vigjilent dhe të gatshëm për të ndërhyrë kur kemi më shumë nevojë për ta. Engjëjt tanë mbrojtës na duan shumë. Dashuria e tyre është e pastër dhe e pakushtzuar, është një pasqyrim i dashurisë hyjnore që i krijoi ata. Ata kujdesen thellësisht për mirëqenjen tonë dhe janë të përkushtuar të na ndihmojnë që t'i kalojmë sfidat e jetës me hir dhe me guxim. Ata duan që ne të jemi të lumtur dhe të sigurt.
Engjëjt tanë rojtarë punojnë pa u lodhur për të na mbrojtur nga dëmtimi dhe për të na udhëhequr drejt lumturisë. Ata përdorin urtësinë e tyre hyjnore për të na ndihmuar që ne të bëjmë zgjedhje që na çojnë në një jetë plotë dhe të gëzueshme. Ata luten për ne dhe na ndihmojnë që të afrohemi më shumë me hyjin. Engjëjt tanë mbrojtës janë aleatët tanë shpirtëror që ndërmjetësojnë në emrin tonë dhe na inkurajojnë që ta thellojmë marrëdhënien tonë me hyjnoren. Lutjet dhe udhëheqja e tyre na ndihmojnë që të qëndrojmë në shtegun e drejtësisë dhe të rritjes shpirtërore. Ne mund të flasim me engjëjt tanë kujdestar kurdo që të duam. Ata janë gjithmonë të gatshëm për të na dëgjuar. Pavarësisht nëse kemi nevojë për ngushëllim, për këshilla, apo thjesht për dikë me cilin të mund të ndajmë mendimet tona, engjëjt tanë mbrojtës janë aty për ne. Mund të afrohemi atyre në lutje, meditim, apo edhe në mendimet tona të përditshme. Ata janë gjithmonë të gatshëm për të na dëgjuar. Engjëjt tanë mbrojtës janë të dhemshur dhe mirë kuptues. Ata janë gjithmonë të etur për t'i dëgjuar shqetësimet tona dhe për t'na ofruar mbështetjen e tyre. Duke i hapur zemrat tona ndaj tyre, ne mund t'a forcojmë lidhjen tonë me ta dhe kështu mund t'a ndjejmë praninë e tyre të dashur më thellë në jetën tonë. Engjëjt në jetën e Jezusit. Në gjithë jetës së Jezu Krishtit, engjëjt luajtën një rol domethënës dhe mbështetës, duke u shfaqur në momente kyçe për ta udhëhequr, për ta ngushëlluar dhe për t'i njoftuar ngjarje hyjnore. Prania e tyre thekson jo vetëm lidhjen qellore, por edhe misionin hyjnor të Jezusit. Engjëjt ishin me Jezusin gjatë gjithë jetës tij, që nga fillimi e deri në fund. Ata ishin aty duke i shërbyer si lajmtar dhe mbrojtës, e duke u siguruar që plani i Zotit të përmbushej. Ata ishin aty edhe kur ai lindi si krijesë njerëzore. Lindja e Jezusit ishte një ngjarje e rëndësishme dhe e lajmëruar nga engjëjt që u shfaqën për të njoftuar ardhjën e Shpëtimtarit. Prania e tyre në skenën e lindjes simbolizonte natyrën hyjnore të lindjes tij. Ishin pikrisht ata që i njoftuan barinjt për lindjen e tij. Atë natë të shenjtë, engjëjt ju shfaqën barinjve të përulur në fusha, duke u shpallur atyre lajmin e mirë të lindjes së Jezusit. Barinjt, të mbushur me frikë dhe habi, ishin ndër të parët që e dëshmuan lavdin e këtij njoftimi hyjnor. Engjëjt e ndihmuan Jezusin kur ai u tundua në shkretëtirë. Pasi Jezusi agjëroi për 40 ditë e net, ai u tundua nga Satani. Gjatë kësaj kohe sprove, engjëjt shkuan për t'i shërbyer atij, duke i dhënë forcë dhe ngushëllim, si dhe duke e forcuar vendosmërinë e tij për ta përmbushur misionin që kishte marrë përsipër ta përmbushte. Kur Jezusi vdiq në kryq, engjëjt ishin aty. Kryqëzimi ishte një moment pikëllimi, por edhe një kohë me rëndësi të madhe. Engjëjt, megjithëse të pikëlluar, ishin të pranishëm, duke dëshmuar sakrificën përfundimtare që bëri Jezusi për shëlbimin e njerëzimit. Ata ishin të trishtuar, por e dinin se Jezusi duhej të vdiste për mëkatet tona. Engjëjt e kuptuan domosdoshmërinë e sakrificës së Jezusit, edhe kur mbanin zi për të. Prania e tyre solemne në kryq, nxorin pah peshën e momentit dhe planin hyjnor në veprim. Edhe kur Jezusi u ngrit nga të vdekurit, engjëjt ishin aty, për ta rrokullisur gurin nga varri i tij. Ringjallja ishte një ngjarje triumfuese dhe engjëjt luajtën një rol vendimtar në të. Ata rrokullisën gurin duke treguar se varri ishte bosh, për të dëshmuar kështu fitoren e Jezusit mbi vdekjen. Ata u shpallën në ringjallin e tij pasuesve të tij. Engjëjt u dhanë lajmin e gëzueshëm djegësve të Jezusit, duke pohuar se ai ishte ringjallur ashtu siç e kishte premtuar. Ky njoftim i mbushin djegësit e tij me shpresë dhe besim të përtërir, duke shënuar kështu fillimin
e një kapitulli të ri në historinë e shpëtimit. Historia e trisht e engjëjve të rënë. Jo të gjithë engjëjt qëndruan mirë. Disa prej tyre vendosën të mos i binden Perëndisë. Këta të pabindur udhiqeshin nga një engjël i quajtur Lucifer, i cili u bë i njohur si Satani. Këta engjëj ishin xheloz për Zotin. Ata donin të ishin si Zoti, kështu Zoti e dëboi Satanin dhe pasuesit e tij nga parajsa. Përpasoi Satani dhe gjithë pasuesit e tij u bën demon. Demonët janë shpirtra të këqij. Ata përpiqen t'i tundojnë njerëzit me qëllim që këta të fundit të bëjnë gjëra të këqija. Po ne nuk kemi nevojë të kemi frikë nga demonët, sepse Zoti është më i fuqishëm se çdo demon. Engjëjt dhe demonët, cili është ndryshimi? Engjëjt dhe demonët janë një lloj qenie shpirtërore, por ata janë shumë të ndryshëm nga njëri tjetri. Engjëjt janë të mirë dhe të shenjtë. Ata e duan Zotin dhe duan t'i shërbejnë atij. Demonët janë të këqij dhe të ligj. Ata e urrejnë Zotin dhe duan të shkatërrojnë veprën e tij. Dërsa engjëjt sjellin dritë dhe shpresë, demonët nga ana tjetër sjellin errësirë dhe dëshpërim. Ne duhet të zgjedhim që të ndjekim gjithmonë engjëjt e mirë, sepse ata do të na çojnë te Zoti. Engjëjt sot, a na ndihmojnë ende ata? Në këtë pjesë do të eksplorojmë idenë magjepse dhe ngushëlluese se engjëjt ende janë shumë të pranishëm në jetën tonë edhe sot. Shumë njerëz pyesin veten nëse këto qenje ende vazhdojnë të ndikojnë botën tonë moderne dhe përgjigja është një po e fuqishme. Po, engjëjt vazhdojnë të na ndihmojnë ende edhe sot. Këta lajmëtar hyjnor besohet se janë duke punuar vazhdimisht në padukshmëri, duke garantuar sigurinë tonë dhe duke na udhëhequr nëpër sfidat e jetës. Pavarësisht nëse jemi të vetëdijshëm për praninë e tyre ose jo, ndikimi i tyre shpesh ndihet në mënyra sa delikate, aq edhe të thella. Ata ende po punojnë në padukshmëri për të na mbrojtur dhe për të na udhëhequr. Imagjinoni sikur po ecni me makinë nëpër një kryqëzim të ngarkuar me trafik, ose imagjinoni sikur po ecni nëpër një rrugë të qytetit të mbushur me njerëz. Ecja e qetë dhe e sigurt që po përjetoni mund t'i atribohet dorës padukshme të një engjëlli, që është duke ju larguar butësisht nga dëmtimi. Mund të mos i shohim gjithmonë, por mund t'a besojmë se ata janë aty. Prania e tyre mund të ndihet në momentet e reflektimit të thellë ose kur gjendemi në mes të natyrës duke përjetuar një ndjenjë të pashpjegueshme, paqeje dhe harmonie. Ndonjëherë mund të ndodhë që edhe ata ndjejnë qartazi, praninë e engjëllit tonë rojtar e mbrojtës. Kjo mund të shfaqet si një shtytje e butë në drejtimin e duhur, si një mendim ngushëllues ose si një ndjenjë papritur qartësie kur përballeni me marrjen e një vendimi të vështirë. Mund të ndihet edhe si një ndjenjë e ngrohtë paqeje a rehatie. Kjo ndjesi mund të jetë veçanërisht e fortë gjatë momenteve të lutjes ose meditimit, kur hapim zemrat dhe mendjet tona ndaj hyjnorës. Ne mund të kërkojmë ndihmë engjëjve tanë kujdestar sa herë që kemi nevojë për ta. Ata janë gjithmonë gatshëm që të na dëgjojnë dhe të na ndihmojnë, pavarësisht sa të mëdha apo të vogla mund të jenë shqetësimet tona. Thjesht duke ju drejtuar atyre me një zemër të sinqertë, ne mund t'i ftojmë që të na udhëheqin dhe të na mbështesin në jetën tonë. Ata janë gjithmonë të lumtur që të na ndihmojnë. Gëzimi dhe lehtësimi që ndjejmë pasi kërkojmë ndihmën e tyre, është një dëshmi e përkushtimit të tyre të palëkundur ndaj mirëqenjes sonë. Ne gjithashtu mund të kërkojmë edhe engjëjve të tjerë që të luten për ne. Përveç engjëjve tanë mbrojtës, ka edhe engjëj të tjerë të panumërt që janë të etur për të ndërmjetësuar në emrin tonë. Duke krijuar një lidhje shpirtërore me këto qenje qiellore, ne mund të përforcojmë si lutjet, ashtu dhe synimet tona. Shën Mikeli, kryeengjëll, është një mbrojtës i fuqishëm.
a i njihet si udhet si ushtrive qelore. Shën Mikeli apo Mhili shpesh thirret për mbrojtjen nga e keqja, si dhe për forcë në kohë fatkeqësie. Edhe ati mund t'i kërkojmë që t'na mbrojnë nga e keqja. Duke thirrur emrin e ti dhe duke kërkuar ndërmjetësimin e ti, mund të ndjejmë siguri dhe guxim, pasi e kuptojmë se nuk jemi vetëm në betejë tona. Prania e fuqishme e Shën Mikelit mund të na ndihmoj që t'i kapërcejmë pengesat dhe t'i përballim sfidat me besim dhe vendosmëri të përtrirë. Si përfundim, besimi te engjëjt dhe tek ndihma e tyre vazhdueshme është një burim ngushëllimi dhe frymëzimi për shumë njerëz. Si nëpërmjet drejtimit të qetë të engjëjve tanë rojtar, ashtu edhe nëpërmjet mbrojtjes fuqishme të Shën Mikelit, e kuptojmë se këto qenje qellore vazhdojnë të luajnë një rol jetësor në jetën tonë, duke qëndruar të hapur ndaj pranisë së tyre dhe duke kërkuar ndihmën e tyre, ne mund ta kryejmë udhëtimin e jetës me një besim dhe paqe më të madhe. Engjëjt na kujtojnë dashurinë e Zotit. Engjëjt janë një përkujtues i dashurisë së hyjit për ne. Ai na do aq shumë sa që dërgon engjëjt e tij për të na ruajtur. Ne nuk jemi kurr vetëm. Zoti është gjithmonë me ne, dhe po ashtu me ne janë edhe engjëjt e tij. Le të kujtojmë gjithmonë që ta falenderojmë Zotin për engjëjt e tij. Ata janë një dhuratë e çmuar për ne. Prandaj, le të lutemi që prania e tyre në jetën tonë të mund të na sjellë ngushëllim, paqe dhe gëzim. I juaj, Dom Shtjefën Dodës, drejtor programi në Radio Marinë e Kosovës.